Vlera e namazit të natës. Ata kanë fjetur pak natën, duke iu lutur Allahut, po dhe në agim kërkonin falje. Surja Dhariat 17, 18. Ky është përshkrimi i bamirësave nga ana e Allahut. Transmetohet nga Muxhahidi dhe Katadeja, Allahu qoftë i kënaqur me ta, se kanë thënë, Ata ishin të cilët nuk flenin natën, bënin ibadet deri në mëngjes. Transmetohet nga Ibën Abasi, Allahu qoftë i kënaqur me të, se ka thënë, Nuk ndodhte asnjëherë atyre t'u kalonte nata deri në mëngjes, e që mos ta merrnin një pjesë të natës për të bërë ibadet, namaz. Duke i përshkruar robërit e Tij të sinqertë, Allahu thotë në Kur'an, Dhe ata që e kalojnë natën duke i bërë sexhde Zotit të tyre dhe duke ndenjur në këmbë, Furkan 64. Pjesët e trupit të tyre ngriten nga shtrati për t'u falur, i luten Zotit të tyre, duke druajtur dhe shpresuar, dhe japin lëmoshë nga ajo që u kemi dhënë Ne. Surja Sexhde 16. Allahu pasi përmendi këtë adhurim madhështor, pastaj përmend edhe shpërblimin e këtij adhurimi nga Allahu. Askush nuk di se çfarë gëzime të fshehta janë për ta, shpërblimi për atë që kanë punuar. Surja Sexhde 17. Pasi këta robër të Allahut i fshehën veprat e tyre dhe e shfrytëzuan natën si mbulesë e veprave të tyre, atëherë edhe Allahu ua fshehu shpërblimin për t'ua bërë befasi në ditën kur të takojnë Zotin e tyre. Muhamedi alejhi selam thotë, Namazi më i preferuar, më i mirë, pas namazit të caktuar, farz, është namazi i natës. Transmetohet nga Aishja, Allahu qoftë i kënaqur me të, se ka thënë, Ishte Pejgamberi alejhi selam ai i cili, kur e falte namazin e jacisë, i falte edhe 11 rekate deri në mëngjes, i jepte selam pasi falte dy rekate dhe në fund e falte vitrin një rekat. Transmetohet nga Ebu Hurejra, Allahu qoftë i kënaqur me të, se i Dërguari i Allahut alejhi selam ka thënë, Shejtani ia ka lidhë tre nyje secilit nga ju në kokë, në momentin kur vjen koha e gjumit. Tek secila nyje shejtani thotë, Bëje një gjumë të thellë, sepse para vetes tënde ke një natë të gjatë. Nëse zgjohet ndonjëri nga ju dhe e përmend Allahun, në atë moment njëra nga nyjet zgjidhet. Nëse merr abdes, i zgjidhet nyja e dytë dhe nëse pas abdesit fal namaz, i zgjidhet edhe nyja e fundit e shejtanit, e treta. Nëse vepron kështu, ky njeri do të zgjohet i lumtur dhe do të jetë i disponuar. E nëse zgjohet dhe nuk i vepron, atëherë do të zgjohet i dëshpëruar dhe dembel. Thuhet për Abdullah ibn Mesudin, Allahu qoftë i kënaqur me të, se kur vinte koha e gjumit, mbrëmja, dhe njerëzit binin në gjumë, ai çohej dhe duke falë namaz tërë natën deri në mëngjes, dëgjohej prej tij një zë sikurse zhurma e bletës. I është thënë Hasanit, Allahu qoftë i kënaqur me të, Si është puna me njerëzit që kalojnë natën në namaz, duken sikur të jenë ata njerëzit me fytyra më të bukura. Hasan el Basriu i tha, Ata duken kështu, sepse ata u vetmuan me Mëshiruesin, Allahun, dhe Ai u dha dritë nga drita e Tij. Gjithashtu Hasani ka thënë, Me të vërtetë, njeriu mund të privohet nga namazi i natës si shkak i mëkatit të vepruar. Dikush e pyeti njërin nga njerëzit e mirë, Nuk mundem të fali namaz nate, më trego ilaçin. Njeriu i mirë iu përgjigj, Kujdes, mos bën mëkate ndaj Allahut ditën, e Allahu të zgjon natën. Transmetohet se Sufjan e-Theuriu, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë, Jam privuar pesë muaj rreshtazi nga falja e namazit të natës, si shkak i një mëkati që kam vepruar. Abdullah ibn Mubareku, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë, Dhe kur nata errësohet, Të gjithë pothuajse flejnë e pushojnë, përveç një grupi të veçantë, të cilët kalojnë natën në ibadet, namaz nate, deri në orët e para të mëngjesit. Edhe ata kishin nevojë për pushim natën, mirëpo frika dhe dashuria ndaj Allahut, atyre, nuk ua humbi gjumin dhe kaluan natën të vetmuar para Allahut. Kurse të tjerët, të cilët e ndjenë veten të sigurt nga dënimi dhe zjarri i Xhehenemit, kaluan gjitha netët në gjumin e rëndë dhe të thellë, deri në orët e para të mëngjesit. Ebu Sulejman ed-Darani, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë, Ata të cilët kalojnë natën në adhurim, kënaqen më shumë sesa njerëzit të cilët kënaqen me dëfrimet e tyre. Po të mos ishte nata, Nuk do doja të jetoja në këtë dynja. Ibën Munkediri, Allahu qoftë i kënaqur me të ka thënë, Nuk ka mbetur asgjë nga kënaqësitë e kësaj dynjaje, përveç tre gjërave, namazi i natës, takimi me vëllezërit dhe namazi kolektiv, me xhemat.